Shpirti i vogël si erdhe në jetën time. Erdhe në jetën time, më ndryshove totalisht robt e botës dhe kam qenë të vujt. Po të shohë më mami, mami ti të gëzueshme se je me mua i budalla se ta ka bërë zoti rrisk karate le bingo. Sa budalla shem. O gresa ku je o barikaris, o pill rob, jo fal, o pill sa më deshe me thon. Kërkoj falje. Kërkoj falje, ja sa deli mirë barikaris. A pe sot si të erdha robt e motra, çu e. Hale, e, a do marrësh këtu ku jena ne? Avash ti me avash, si që të puth të, hej. Hale këtu ku jena ne? O Grec, o pill rob. Ja, mos e shaj rob, mos e shaj se gjinaj, po për e kajnë, legenin. Sa djali mirë barikaristi. Nuk ka çuni keq. Hale ke lulishe i në o gres. Hale në emër më gojë gjithë për respekt. Barikaris. Se të vini nalli ty se e kam më këtë bukur. Ajo rri mirë se ta fosë shpunë sytë live që të nënë motër. Rri mirë. Nuk shabuzën ta. Ti hangë shabuzë. Shpirti i vogël. Qa kërë se për kërveshin që ashtu? Ata me shkumë ti kërvesh këtë rëpë të shpis. Ali si jena nënë motër, fuqishëm, fuqishëm jena. Ka pi qik goca, kupton, uj. S'po i shpon. A do është një gjo në shpirt, se je kështu me... A kupton, të vjen për të vjell. Është një gjë ta mëlcohesh. Je shtatzan po erdhi për të vjellë. Ha? Je shtatzan po erdhi për të vjellë. Jo. A thu? Jo. Në në motër dhe ka mundësia, kur të lesh shtatzan të të puth, të të pa mësy. Jam i rrezik shumë unë. Edhe anglezi a ki po si ka dalë të thonë aty, jam shtatzan, jam shtatzan, e po për famë, fakt me thënë drejtë, se e po ti pi kokra, më thamë unë. Kush e ka këtë? Ka shako zaku, po jam se shako zaku, se di ko zaku ku jena ne këtu o shoku. Edhe me garrin. Ti kisha për të. Ku jena i gjo, që kemi thonë? Foli qik me Kam njerëzit. që me thonë të shumë këkëlluar e gjumin. Pse, je emocionuar? Po, ka shumë robës. Si përballojnë do të kaq robës që i kanë të live. Belgjik ko është kjo? Belgjik. Belgjik. O, a i ke ma që në Belgjik, në Belgjik, qa ka ajo? Belgjik. A ka, ka në gjotë bukur atje, a ka kështu femna? Se të kena kupton shoqëri femna shumë. Se vinë të bajnë foto, gjana. Gjejmë, do i gjejmë. Ç'ke Ha? për ty, për ty gjejmë neve. Ju rrit Zoti gjithë njerëzve të mirë, jo prift Zoti marr kudo që t'jeni, mos pafshi kurr keq me sy se fal jush, jam këtu ku jam se ma ka bo Zoti rris gjithë këtë pjesh këtu. Me makinë po, ju rrit Zoti ju. Ju përshëndesim me pozitivat edhe negativat, ju rrit Zoti, ju shifsha njerën e familjes respekt. Or pill modës, ju shirëp, ju shem shtëpiat se kam vazhdu punë me sklavator. Po mo të shkërdhima. Ne ka po Zoti rris grë. Ku jeni horra? Unë kisha buzën ta të shpirt. Sa e mirë është. Rëp të modë që fem namër plak, rëp. Ju nuk e di si e shifni me që syni e shifni ju. Po unë për vete e shoh me syt tamam. Nuk e shoh si ku e shifni ju. Por ta bë Zoti rris ta bën. E si vjen era? A rëp të modë të era me shkënoj shpirt. Leonor, je Leonor se parfum po dal, se na flejqe. Leonor thot. Leonor pra është. Leonardo. Je. A po na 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 bie kështu një një Red Bull si më jep energji. Filloj më u tërbu më fort. Qa dush si princesha ka majt me rëp shtëpie. Në në motë edhe ka gjatë mjesë nuk harxhon maksimumi së vllaqën ditën. Ty do picën dy të nondës, shumë Po e pe më rëp të motë, më mora pizza, më plak si hangër, rëp të hangër unë. Zbane ishte me lesh dere. Ha? Rrofshëm, dhe, gjema qa gotë, mos e A e gëzuar, e rujtë zoti familjen, a kupton, shumë faleminderit për respektin, jeni njerëz më të mirë, fal jush, po i bëj këtë jetë luksi, ma ka po zoti rrisk rëp të motra. E se lajë. A se s'ka gjë burr se s'ka qashtu, kush e merr vesh kush jena ne burrin e i tufër për të motra. Mama. Di voi nata mama per favore. Dove sei mama? Io ti voi nata mama. Oj suat, oj kurv. Rri me kalamajt, moj oj kurv, si i ke lënë kalamajt me vdek sho zot rat kancerin mbyll. Oj bushtër. Ho, balena. O, oj lavire femën, pas vjeqë na për ata kalamaj më sa të qytarë të botra. E ke atë gocën si princeshë ki, oj legene, atë tjetrin, mama, ti poj lata, mama. Dove sei, mama? O, Satilian, jam live, o vlla. Jam live, a kupton, kur dal në live do të marrim telefon. Qa don? Hiç. Qa do më shpirti jem, vdeksha për ty. Ka qenë keq në në modë, ka qenë t'i dhim barku fort, dhe t'i arë me vjo. Po që të boni dama, thuna të së flaqet e? Mos kanë qenë prishme. Mos kanë qenë prishme. Shia. No. Bje mër vllos, jam live. Alo, thot. Që alo, hajde shikneti. O, jam live, o vllaj, kur të maroj live-in të dalim, nuk kupton tash se janë janë sa janë, 5000, 8000 veta. Mos ja shqip edhe në som, tash se çu si i kena, se mos të qenë këto. Do kishim ngel piramidë. Rop. Respekt, ju rrit zoti. Pozitivat, negativat, ju shkërdhefsha familjen. Qa ke për të fortë tash? Shprehu i qik. Nuk kam. Hale ma, se ke tërp, ti mas janë, të janë shumë të tonta, po ec. Nuk kam. Tani thuj, thuju njerëzve, a ndjesh happy with me, yes or no? S'ka mo kështu kjo. A ndjesh e kënaqshme me mu, po thom? Ha? Maybe. Maybe, a da në kësha ftyrën ta, do në dikshë për ftyrën ta. E, rob të motat me thonë drejtën për te shakava, shumë gocë e mirë, nuk i ngjot zoni, rob, ka kena kalu bukur me ta. Nuk është gocë shu kjo, o vlla, kupton? Me qenë kështu universale si këto tjera që janë të pornostarët. O, gocë ma mërë për shtëpi, o plako, me kalu jetën me ta. Me vazhdu jetë qetë, a kupton, me na bo zoti rris tamon, si është për të ba. Pra ne, të kërko Gucci, pastaj se me Gucci na kupton e kena mbyll muhabetin, nuk sha Gucci, se s'ka shanse të mi prem besët të njerëz. E di vetë ai. A kupton as unë se shaj, se unë s'kam desh ma shajt ndonjëherë, po vetëm shajt i pari, a kupton, më shajt rëp të po të falë, o shaj vllajin tem më shajt. Isha thotë, tallkajna. Pra ne, kjo fol me njerëzit, mua mos më rrish ashtu si varë Jam tu- drejsh. Jam tu lexu. Fol oj shoqe, sa ke pa Denisën si folet, rek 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 rek. S'kemi. E zo shoqe, ty se do të hajm buk me si TikTok, do bëhet Leonardo Denaro. Do lloj do bëhen. E se ti se do hajm buk nëse do bim burg prapë 12 vjetë sa i bona. Fol aty, a kupton si ndjehesh, a ke parasysh? Kam që të... A të mungon gjë? Rëpte motra, Ja, ja. streshet kam ble qëra po, po do po qa është. Ke lon atletet. O, atletët do t'i marr nesër ke butiku rëpte motra, do t'i blej atletët rëpte motra shpringo të reja. Po si bleva qofsha ma legeni, ja ku janë keq çdo çdo. Isha as më mirë nesër. Nesër do t'i marr atletët, apo po jo mi gjet atletët shtrenjtë, po ndem 5000 lekë. 5000 Shife motra, pe. Se s'gju kush mo gifte, shife dy zemra gjujnë si janë në 1 euro bojnë ato. Po mi bëj qavës. Po mirë bërë qafës, i rujt zoti, rëndësi ka, kupton prezenca njerëzve, se po na suportojnë, po kal, po Faleminderit që hupin na kohën. respektoni, po. Po, që po. Gjurin e gjotësh. Se koha për njeriu gjë është pyetje, se ti je e vogël, sa që vite sa ke ke ti kam po burg. Koha për njeriu në gjëja më e shtrenjtë. Ai po hupi kohën me ne këtu, ai është hupi ka kupton një moment se i vlen për atë mu bëjnë një gjë tjetër, se jetën e kena kupton të limituar ne. Sot jena, nesër s'jena. Po, po. E ke parasysh, se janë të përjetshëm. Po i që ke shkallë, kupton, fol mos më rri mu si vërr. Foli njerëzve, a kupton këtu. Po, Edhe je. pini rrët bosit jep energji në motër. Me pyet burrin unë bim tokë, pastaj. Jemi edhe ja, jemi ke lokali më i fuqishëm sot për sot rëpte motrës. Ashtë ke lulishtet, jo vetëm ke lulishtet, po dhe më dorës, prime. Prime ka, po. Edhe jemi me ca çuna dua kupton rëpte shtëpis, po doni ju vim ku doni, ose hajde ju ku doni. Njëra këto dyjat. A keni parasysh ve? Kes dhe- A goca më e mirë, 10000 veta bëni si tash, i fus llapën. Fus llapën gojë. Unë për 10000 veta të dal pa brekë, po s'ka një gjë se Po një ditë, një ditë po prek. Deksa për ty. E respekt, përshëndesim me mamin e vet, rob ta gocë e mirë me rob shtëpie, shumë njeri i mirë nana vet, e kam taku sot fizikisht. Rob më të mirë s'kisha pa më vdekt familja plot. Has i ngjot zoni gojës. Ba ba ba, po t'ishe qenë i tjetër e? Qa si kishte thënë gocës, je qa da me atë ti, je po kni, je pani. Shumë mirë i mirë, e rujt zoti inshallah, o zot ja bo zoti drit, se ma kalon gocë e mirë besim, rob të motët, më ka pas zoti me ta. Po në gjosë mu nërë frymë harë drejt. Po në gjosë... Po në gjosë, po që me thanë, si me pas e ke për herë të parë të folë aty. Po hezë shosh e shpreu aty, ti fus llapën tani, apo marr vonë. Futi qik lekë edhe share, denaro shumë shpejt, jo denaro, dhe ave Leonardo. Se s'bën tash i dy denara, ose të ave denaro dyshi. Unë do e ve Elizabeta. Ha? O e kena qunë e ke dorë me një rëp të motrat. Me rëp shtëpi e kam dorë me një se kam me, kam kupton, e kam nuhat këtë gjonë, e kam parandjenjë. Ha vlla. Qa është kësa në re? O rëp të motrat, a keni po atëherë? A keni po atë të novelën, ishin të novelat e turke, novelë. që i vriste me shështu rëp të motrat. Ja fus e kres. Mo e shta plak, se qenë ke shumë i madh rëp. Ha ti më jo ty, më thash ati. Thafshin Jam ka. të ilon. Direkt e kape ti. A të thafshin bishat, respekt ju rrit zoti familjen edhe i herë. A kupton po shohem kam se kam respekt madh për ju, se fal ju që jena këtu ku jena, jena dikushi, ju rrit zoti pozitivat, ju prit zoti marr negativa, ju shif shanerin e familjes, ju shi motrat, ju vras motrat, orë rëpshima. Ju shkardhej rëp dhe kam kajin si shka bejsboll, jo pidha motra. Ha, drejtëm të thonë, pse a për nej? Budalla, ik ma qit karin e fondit motrën, mos ma hedh mu në humë. Degen. Edhe, Ku jeni hu? Rëp të shtëpisë Florina me gjona është, ja ka bo zoti risk. Gjithë të mirë atë, sa më 63, sa më 5.5. Dëm- Sa 64? E, po të shan kyk, po të shan ai. Çaj kush do jo plak, unë e kam menin, e kupton? Me bo jetë qefi, se kam bo 12 vjetë e ca burg, vetëm du të shijoj jetë, nuk më intereson pasuria si gjë. Rëndësi ka që kam një makinë, kam gjithashtu me vete, ma ka bo zoti risk, shumë faleminderit fal jush, a kupton? E ke parasysh, jam rregullon, që duun, jem aki, kështu shtëpia, jo leku, jo leshi. Ik më shoku ku ka si liri, ja vlla, të jesh i lirë e të shijosh jetën me robt e motrat. Ne kena me tall karen. A keni parasysh? Me guqin e kam sqaru muhabetin unë në plak, i ka hy një, ka hy një robi jon ndërmjet, me i fjalë, edhe është muhabeti mbyllëm në në moda. Kuptoni, përshëndesim kosovarët me qira muhabeti kosovarët e Fierit janë çuna karderra, çuna të besës, a kupton? Për ato ikin kam në në modën fund bosë më gjej gjë. Ju rrit Zoti familjen gjithë dhe respekt, a kupton shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Kosovës, kudo që janë njerëz të mirë pozitiva, negativa ju shifsha motrat, ju shifsha nerin e familjes, më doli gërmaz i shpirtit mër pidha motre. Se kam gjelë t'ju shaj gjithë jetën e nuk nalem për negativat. Shumë faleminderit për respektin. Tani shpirti jem, çka ke për të thënë në gjati? Tregoj unë njerëzve, a kupton se shumë shpejt, a kupton ne do kemi një familje shumë të suksesshme, a kupton të mrekullueshme, edhe do jemi dikushi, do jemi njerëzit, a kupton ma me famë në gjithë republikat e botës. Po, është e vërtet që Pa, vaj kaj, mi fel ma mbështetet i mu. E li ma bet leshi. Me pak fjalë. Po vaj, vaj, sa ke pa Denisës i volër për të mos, tak, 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 shumë e shkallë. Fole, ba, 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 të kupton shprehu. Nuk na ka bërë zoti të shkallë. S'na ka pas zoti shka, pas i gjasje ti, për shtëpisë edhe në krevat që shtu rrem. Mbar, me vetë hatin pas më shej goja. Kërkoj falje. A mirë se tash ta din se tash disa kena flet nëse kena një të bëj muhabet familjare. Nëse na vllai motër. Edhe të bodalle. Unë jam bërë rrezik mja fut vetës teme, që që të shtëpisë të vdek. Marova. Fol në gjë tash. Fol ose miku gërmazër, miku zoni. Nuk kam çfarë. Këtë thafshin bish aty në anë motër. Thafshin bish aty. Ju përshëndesim mina ke primi, e, te prima, a kupton ke lokali më i fuqishëm sot për sot? Po, pas ka jemi që aty. Edhe, më dëshit marrë, hajdi me pi kafe, pa është mbyll, a? Jena vetëm çunat tona, kupton, janë kështu. Jena banda. Je, gocat po i fusim në anë motër. Kurse çunat rrini aty për jashtë, ju takoj unë. Goca, po pati goca hajni, se një goca ashtu, po ajo është gocë serioze. E ke parasysh edhe kjo nusja ime. Ju tjera që ose doni marrë, hajni. Se nuk kena pa femna, se mos keni frikë, se s'ju bëjmë gjëra. Çunat i keni këtu njëri më i bukur se tjetri, një më i shumtumi. Me pushk në dorë po ju presim. Po në motër, a kupton? E ke parasysh? To amref kokën një na. Gati herë për aksion në motër, na ka po zoti rris. Te kisha për E mos ma shani që ta rëpte mos a gotë se drejte ka për t'ju vrasë zotin vdek familje. Vajzë më të mirë rëpte moda s'ka zotin fort do zot se nesha kam hymë që na me ta. Rëpte shtëpisë të jem mirënjohës gjithë jetën dhe në qoftë se nesër mas nesër do jemi bashk. E ke parasysh unë gjithë jetën të jem mirënjohës. Se s'më ka respektuar rëpte moda, më ka nejt taman. Një që ma them të vi nesër. Ha? Ku je o Kozakari? Si tu jam dorë sa në motra, a ke byllë, më dek familja, hajde merr këtë dushti, po kalove që tu afër, rëpte motrat, i parë jam ose kam me qështin. Varikars. Erë të afër s'ka lë hiçe. E, kar, ku pysi për burg në varikari, na a bona shef si tash një dy javë, bari më lesh, i ishin anën, prem burg. Fulle fulle gre. Ah, shuk nasha rëpte motra. Po Gresa, ku je o këkar, o varikarist? Hajde këtu thirri me çuna. O Gresa, hajde në në mozë, që ku jena? Hajde rri për qefi. Që ku jena? Që ku jena? Ka po dhe konga i pa. Me me edhe anglezët thi me vete. He, merë, merë edhe, e, nu, ata ishin. Me ka du, që tu jena? E si ja rëp bjedh mërfkari. Shkove le, shkove le gruna dhe motë ishi fijumi martum varigaristi, hyni vetja më qef në TikTok. Shkove le gruna atë thafshin karat më legen djalë. E thafshi bi. Jale mos e shaj varigaristi në burë. Leja se pasaj thotë ma kanë bo për nati. Ja, ja, ja. Jale mos unë i shkova sot e ku, ku qeta, po si ishte legeni, kishi ikë në Belgjik. Atje ku quhet janë në dreq, në Tur në Turqi. Hale fol në gjati. Edhe hale me ta masa çfarë të bëhet. E, edhe ti Gres që ti vajz ti ke pas a kupton fatin e madh që e ke prek. Pas të ta fali nënë e motër më plak. Mund të gjesha mundësinë vetëm për qita, jo se më kishojt mu, po vetëm se e ke prek si vajz. Se e ke prek dorën, se gjë si ki bo ti rëpte motrat, nëse i ka bo baba jem. Ke bërë sy se a pi dhe sa me kjo shoku, di me kam e nejt kjo a plako nënë e motër, me ja bo zoti risk. S'meret me ti shef, e barku si shofer kamioni, jo re, legen, varikarist, të ti. Ka le zë dhe vlla gjithë këtë djala, këpëm 1,78 i gjatë, si blu, i pashim, i ishëm, rëpte motët edhe moshën dhe bëj për vete. Varikaristit, kërko Fillon Gucci. të shkuar. E ka mbyll muhabetin, e ka mbyll muhabetin me ata, kupton, me çakaj, Gucci. Që ka? Çuçi. Jo, Çuçi apo Gucci? Çuçi. Ha, me Çuçi. Ha? E, edhe e kena mbyll muhabetin se është një robi jona, kupton, nanë motra i s'ka byth më, me bë me fol, ej, robt e motra që atje keni me ta po labidar ata, Gucin. Si janë burra robt e motra se e trëndisin një firin, po kë Shqipnin. Një firin, po kë Shqipnin. Janë pidha dhe pidha të sams, ti rre bëth me themër të kams. Prit se jam i zanë mi hero, ti mos ma sheshit live, se e di unë se do një famë ju, po...